dhe do të vazhdoj të zvarritet për ta mbajtur të përçarë opozitën. Por me gjithatë, si do që tjetë zgjidhja përsa i përket vullës, unë mendoj që po t'i kthemi pak analizës thjesht se si dilet në zgjedhje, si kemi dalë në zgjedhje nga 2001, 2005, 2009, 2013, absolutisht që ka nevoj për një logo koalicioni. Dhe kjo logo e vogël e partisë është brenda logos koalicionit. Nuk është logoja e Partisë Demokratike që do ta sjell fitoren, është logoja, mesazhi, organizimi dhe funksionimi opozitar. Dhe ne gjithkohës kemi pasur do një logo koalicioni, kemi pasur një mesazh koalicioni, pra duhet brendojmë koalicionin opozitar sa nuk është vonë. Dhe pastaj të gjejmë rrugët përveç se brendimit mesazhit, duhet gjejmë dhe rrugët e domun për cilës mesazhit ton apo të komunikimit tani, dhe kandidaturave. Kjo është propozim dëshire juaja apo po piqet dhe mund të na çojë jo, drejt kësaj ke dakordsi? Jo, mendoj që është një analizë thjesht duke marrë në konsiderat se ç'ndodh me zgjedhjet, me aq sa di unë, ç'ndodh me zgjedhjet. Ajo që unë di në historikun zgjedhor është që kur kemi bërë koalicionin në 2001-shin, bashkimin përfitore, kjo ka qenë logoja jonë, nuk ka qenë logoja e PD-s, ka qenë një logo bashkim përfitore, përfitore, në qoftë se kam gabim, dhe pastaj kanë qenë logot e partive brenda, ka qenë edhe në zgjedhjet e fundit, ka qenë Alianca për Ndryshim,